Mirëmëngjesi të nderuar shikues. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Varianti i ri i virusit korona tashmë ka rritur edhe në vendin tonë. Tri raste pozitive me këtë variant të COVID-19 janë konfirmuar në Kosovë. Lajmin e ka bërë të ditur ministri në detyri shëndetësisë Armen Zemaj. Në anën tjetër, shifrat me variantin e vjetër të COVID-19 ende mbesin të larta, vetëm në 24 orët e fundit 5 persona kanë vdekur, ndërsa janë regjistruar 342 raste pozitive. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti nuk do të mund të kandidoj në zgjedhjet e 14 shkurtit. Ai nuk do të jetë pjesë e listës zgjedhore, pasi ankesa vetëvendosjes është pranuar e pjesëshme nga Gjykata Supreme. Jashtë listës zgjedhore, sipas vendimit, ka mbetur edhe Albulena Agjiu dhe Bajram Mavriqi, derisa kandidimi u është lejuar Liburn Aliut dhe Labinot Demi Murtezi nga ky subjekt politik. Po ashtu kandidimi i është lejuar edhe Shemsedin Dreshajt nga AK, ndërsa ankesa e Nismës Socialdemokrate është refuzuar plotësisht. E lëvizja vetëvendosje ka thënë se ky vendim i kundërvij aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Përmes një reagimi në Facebook, vetëvendosje thotë se zgjedhjet do të mbahen më 14 shkurt, ndonse ka përpjekje për pamundësimin e tyre. Ankesa në gjykatën kushtetuese do t'u jepte shpresë këtyre përpjekjeve. Lista jonë me 110 kandidat garon në referendumin e 14 shkurtit, thotë vetëvendosje, duke shtuar se vazhdojnë me aktivitetet drejt fitores së tyre. Vendimi i Gjykatës Supreme është komentuar nga subjekti politik i vendit. Ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmanaj, e cila është edhe pjesë e listës së kandidatëve për deputet nga vetëvendosje, ka thënë se kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti do të bëhet kryeministër. Përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook, Osmani ka thënë se në historinë e popujve vota ka dy funksione për të ndryshuar një model qeverisës dhe për të hapur një kapitull të ri politik. Kthesat politike kërkojnë kurajo dhe guxim. Më 14 shkurt me kurajo dhe guxim e me vullnetin tuaj, Albin Kurti do të jetë kryeministër, ka shkruar Osmani në Facebook. Pas publikimit të vendimit të Gjykatës Supreme, kanë reaguar partitë politike. Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti tha se ata që kanë pasur probleme me ligjin nuk është dashur të kenë poste publike as deri tani, derisa kryetari AK-s Ramush Radinaj tha se lënia e krye opozitarit Kurti jashtë garës për deputet nuk i shërben demokracisë. Për vendimin e Gjykatës Supreme kanë ardhur edhe reagime nga Brukseli. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon ka thënë se partitë politike në Kosovë duhet të respektojnë vendimin e Supremes. Përmes rrjetit social Twitter, von Kramon ka thënë se pret që partitë politike në Kosovë të zhvillojnë një fushat korrekte për zgjedhjet e 14 shkurtit. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve synon që deri të dielën pasdite të përmbyll procesin e verifikimit të aplikuesve nga jashtë Kosovës për votim përmes postës. Sipas KQZ-s, deri më sot e drejta e votës u është verifikuar më shumë se 52.000 votuesve nga diaspora, ndërsa ka dhe votues nga Afganistani, Katari e Kenia. Zëdhënësi KQZ-s Valmire Lezi ka thënë për media se personat që nuk janë lajmëruar në telefon gjatë tentimeve të parë do të telefonohen përsëri. Kosova dhe Izraeli do të vendosin marrëdhënie diplomatike pas njohjes që shteti hebraik i bëri vendit tonë. Ministra në detyre punëve të jashtme Meliza Radina Istubla tha se marrëdhënie diplomatike mes Kosovës dhe Izraelit do të formalizohen të hënën. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë miru pafshim.